Anija e madhrave si skener, e cila lundron me flamur të si Araleones, është larguar pa leje nga porti i dursit, pavarësisë sa jo në fakt nuk gjendej e ankoruar brenda portit dhe asë nuk ishte e blokuar. Anija kishte disa dit që që të në rad, pas mos marvesheve lidhur me malin që kishte transportuar për logaritë një subjekti trektar shqiptar. Si pas të dhenave nga porti i dursit, anija si skener, me kapacitet mbajtës dhe transportuas për e afro 3.900 ton, kishte mbërritur para afro 2 javësh, Ajo transporton të krip për logari të një subjekti trektar shqiptar. Mësot se me subjekti trektar dhe anijes kishtë lindur një mos sa i përket cilësi së si një sasije për i 500 ton krip. Mësot se subjekti trektar shqiptar ka pretenduar se kjo sasi kripi ishte e lagur dhe nuk kishte pranuar të merte në dorzim. Pas këti konflikti me spalve, gjë që kishte penguar edhe shkarkimin asaj sasi e kripe, anija ka dal nga porti për të qëndruar në radë. Dalja në rad është kryer për të evituar pagesën e tarifës së qëndrimit të ankoruar në kalat, si edhe për të pritur shjarimin e konfliktit për sasin e krypës që pretendojë se ishte e dëmtuar. Pra në kapiteneri se portit të dursit, mësohet sa Anija ka qëndruar disa dit në rad, ndërkoj që sot në mëngjes është njësur për lundrim pa kryer procedurat e parashikuara për këtë veprim. Largimi një anije nga porti ku ajo është ankuruar kryet në bazë të disa regullave ku përfshihet si shlyerja e deturimeve ndaj autoritetit portual për kohën e qëndrimit në Kalat, ashtu edhe lajmërimi i kapitenerisë përkatëse për destinacionin tjetër të lundrimit. Në këto kushte, Ania Sea Scanner konsiderohet si e larguar pa leje, ndonë se kapiteneria e portit të dursit bëndë të ditur sa jo qëndronë të në radën e jashtme të portit dhe nuk ishte e blokuar. Nga verifikimi i transponderit Ania Sea Scanner, mësohet se ajo ishtë drejtuar veriu të detit adriatik, por destinacioni saj nuk djetë.